Gjyqtarët, kapitulli 13. Bitë e Izraelit filluan përsëri të bëjnë ato që është e keqe për sytë e Zotit, dhe Zoti dha në duart e filisteve për 40 vjet. Ishte një njeri nga Corahu, prej familjes së Danitëve, që quhej Manoah. Gruaja e tij ishte shtër dhe nuk kishte fëmijë. Engjëlli i Zotit ju shfaq kësaj gruaje dhe i tha: "Ja, ti je shtër dhe nuk ke fëmijë, por ke për të mbetur me bardh dhe do të lindësh një fëmijë. Prandaj ruhu se pi verë o pi edese dhe mos asnjë gjë të papastër, sepse ti do të mbetesh me bardh dhe do të lindësh një djalë, mbi kokën e të cilit nuk do të kaloj brisku, sepse fëmia do të jetë një nazire, kushtuar Perëndisë që në barkun e nënës së tij. Ai do të fillojë ta çlojë Izraelin nga duart e filisteve." Atëherë gruaja shkoi t'i thotë bashkëshortit të saj: "Një njeri Perëndis erdhi tek unë. Pamja e tij ishte si ajo e engjëllit të Perëndis, me të vërtetë frikshme. Unë nuk e pyeta se nga vinte, dhe ai nuk më tha emrin e tij. Por më tha: "Ja, ti do të mbetesh me bardh dhe do të lindësh një djalë. Prandaj tani mos pi verë as pi edese, e mos asgjë të papastër, sepse fëmia do të jetë një nazire i kushtuar Perëndis, që në barkun e nënës së tij deri në ditën e vdekjes së tij." Atëherë Manoahu ju lut me të madhe Zotit dhe i tha: "O Zot, të lutem që njeriu i Perëndis i dërguar prej teje të thejë përsëri pranësh dhe të na mësoj se çfarë duhet të bëjmë me fëmijën që ka për të lindur." Perëndia dëgjoi zërin e Manoahut. Dhe engjëlli i Perëndis u kthye përsëri te gruaja, dhe sa e ndodhi në ar, por burri i saj Manoah nuk ishte me të. Dhe gruaja me të shpejtë filloi të informoi bashkëshortin e saj dhe i tha: "Ja, më shfaq ai burr që erdhi tek unë pardje." Atëherë Manoahu u ngri dhe ndoqi gruan e tij dhe kur arritën tek ai njeri, i tha: "Ti je ai njeri që i foli kësaj gruaje?" Ai u përgjigj: "Jam unë." Por Manoahu tha: "Kur të realizohet fjala jote, cili duhet të jetë stili i jetës së djalit dhe ç'duhet të bëj?" Engjëlli i Zotit ju përgjigj Manoahut: "Gruaja duhet të ketë kujdes për të gjitha ato që i thash. Të mos haj asnjë nga prodhimet e rrushit, të mos pi verë, a pi edese, dhe të mos haj asnjë gjë të papastër. Të ketë parasysh të gjitha porositë që i kam urdhëruar." Atëherë Manoahu i tha engjëllit të Zotit: "Na lejo të të mbajmë dhe të përgatisim një kecë." Engjëlli i Zotit ju përgjigj Manoahut me këto fjalë: "Edhe sikur të më mbash, nuk do të ha ushqimin tënd. Por në rast se ti dëshiron të bësh një holokaust, ofroja Zotit." Manoahu nuk e dinte se ai ishte engjëlli i Zotit. Pastaj Manoahu i tha engjëllit të Zotit: "Cili është emri yt që kur të realizon fjalët e tua, ne të kemi mundësi të të nderojmë?" Engjëlli i Zotit ju përgjigj: "Pse vallë kërkon të mësosh emrin tim? Ai është i mrekullueshëm." Kështu Manoahu mori kecin dhe blatimin e ushqimit dhe ja ofroi Zotit bigurin. Atëherë engjëlli bëri një mrekulli, ndërsa Manoahu dhe shoqja shikonin. Ashtu si flaka ngjitet nga altari në qiell, engjëlli i Zotit u ngjit me flakën e altarit. Duke parë këtë, Manoahu bashkë me gruan e tij ra përmbys për tokë. Engjëlli i Zotit nuk ju shfaq mas Manoahut, as bashkëshortes së tij. Atëherë Manoahu kuptoi se ai ishte engjëlli i Zotit. Manoahu i tha pasaj bashkëshortes së tij: "Ne me siguri do të vdesim, sepse pam Perëndin." Por e shoqja i tha: "Po të kishte dashur me të vërtetë vdekjen tonë, Zoti nuk do të kishte pranuar nga duart tona holokaustin dhe blatimin e ushqimit. As do të na kishte treguar tërë këto gjëra, dhe tani nuk do të bënte që të dëgjonin gjëra si këto." Pastaj gruaja lindi një djalë të cilit ia vënë emrin Samson. Fëmia u rrit dhe Zoti e bekoi. Fryma e Zotit filloi të lëvizë mbi të në kampin e Danit, midis Coraut dhe Eshtaolit. Gjyqtarët, kapitulli 14. Samsoni zbriti në Timna dhe aty pa një grua midis bijave të filisteve. Kur u kthye në shtëpi, foli për të me të atin dhe të ëmën, duke u thënë: "Pash në Timna një femër midis bijave të filisteve. Ma merrni për grua." Babai dhe nëna e tij thanë: "A nuk ka vallë një grua midis bijave të vëllezërve të tu në gjithë popullin ton, që ti të shkosh të marrësh një grua midis filisteve të parrëth prerë?" Por Samsoni u përgjigjati të tij me këto fjalë: "Merr me atë, sepse më pëlqen." Por jati dhe ëma nuk e dinin se kjo vinte nga Zoti dhe që Samsoni kërkonte një rast kundër filisteve. Në ato kohë, filistejnë sundonin në Izrael. Pastaj Samsoni zbriti me të atin dhe me të ëmën në Timna. Sa pa arritën në vreshtat e Timnahut, një luan i vogël u doli përpara duke u lëritur. Atëherë fryma e Zotit zbriti në mënyrë të fuqishme mbi të, dhe ai, pa pasur asgjë në dorë, e fshjeu luanin, ashtu si shqyet një kec. Por nuk i tha asgjë atit dhe nënës së tij për atë që kishte bërë. Pastaj zbriti dhe i foli gruas, dhe ajo i pëlqeu Samsonit. Mbas disa ditësh, ai u kthye për ta marrë me vete dhe doli nga rruga për të parë skeletin e luanit. Dhe ja, në trupin e luanit kishte një mori bletësh dhe mjaltë. Ai mori pak mjaltë në dorë dhe filloi ta hajë ndërsa po ecte. Kur arriti tek jati dhe tek ëma, u dha edhe atyre dhe ata e hëngrën. Por nuk u tha që e kishte marrë mjaltin nga trupi i luanit. Pastaj jati zbriti tek ajo grua dhe aty Samsoni shtroi një gosti siç e kishin zakon të rinj. Dhe ndodhi që kur njerëzit e vendit e pan, ata morën 30 çok që të rrinin bashkë me të. Samsoni u tha atyre: "Unë do t'ju them një gjë. Në rast se ju arrini të gjeni shpjegimin e saj, dhe ma njoftoni brenda 7 ditëve të gostis, do t'ju jap 30 tunika dhe 30 ndërresa rrobash. Por në rast se nuk mund të ma shpjegoni,
do të më jepni mua 30 unika dhe 30 ndërresa rrobash. Ata ju përgjigjen, thuaj gjëzën tënde që ta dëgjojmë. Ai u tha atyre, nga glabëruesi doli ushimi dhe nga i forti doli e ëmbla. Tri ditë me radhë, ata nuk arritën ta shpjegojnë gjëzën. Ditën e 7 i tha mbashëshortes së Sansonit, mbushja mendjen burrit tënd që të na shpjegoj gjëzën. Ndryshe, do të të djegim ty dhe do t'i vëmë flakën shtëpisë atit tënd. A na keni ftuar për të na zhveshur? Vallas është ashtu. Gruaja e Sansonit qau para tij dhe i tha: "Ti ke vetëm urrëti ndaj meje dhe nuk më do. Ti u the një gjë zbive të popullit tim, por nuk më shpjegove." Atëherë ai i tha: "Ja, unë nuk ja shpjegova asati tim, as në nësime, pse duhet të ta shpjegoj ty?" Ajo qau para tij gjatë 7 ditëve të festës. Kështu ditën e 7, Sansoni ja shpjegoi, sepse e mërziste. Pastaj ajo u shpjegoi gjë zbive të popullit të saj. Njerëzit e qytetit, ditën e 7, para se të perëndonte dita, i than Sansonit: "A ka gjë më të ëmbël se mjalti? A ka gjë më të fortë se luani?" Dhe ai u përgjigj atyre: "Po të mos kishit lëruar me mëshirën time, nuk do ta kishit zgjidhur gjëzën time." Atëherë fryma e Zotit erdhi mbi të në mënyrë të fuqishme, dhe ai zbriti deri në Ashkelon, vrau 30 njerëz nga ata, mori plaçkat e tyre dhe u dha ndërresat e rrobave atyre që e kishin shpjeguar gjëzën. Kështu zemërimi i tij u ndez. Pastaj ai u ngjit përsëri në shtëpinë e tatit. Por gruan e Sansonit ja dhan shokut të tij, që kishte qenë shoku i tij më i mirë. Gjyqtarët, kapitulli 15. Mbas një farë kohe, kur korret gruri, Sansoni shkoi të vizitojë të shoqen, duke pasur me vete një kecë, dhe tha: "Dua të hyj në dhomë te gruaja ime." Por i ati i saj nuk e lejoi të hyjë dhe i tha: "Mendoja pikërisht që ti e urren, prandaj ja dha shokut tënd. A nuk është më e bukur motra e saj më e vogël? Merre pra në vend të saj." Sansoni u përgjigj atyre: "Këtë herë nuk do të kem asnjë fajin e filisteve, në rast se do t'u bëjnë ndonjë të keqe." Kështu Sansoni shkoi dhe kapi 300 dhelpra. Pastaj mori pishtar, i ktheu dhelprat bisht më bisht dhe i vuri nga një pishtar midis dy bishtave. Pastaj ndezi pishtarët dhe i la dhelprat të ikin nëpër fushat e grurit të filisteve dhe dogjin denetet dhe grurin akoma në këmbë, madje edhe vreshtat dhe ulishtat. Atëherë filistejt pyetën: "Kush e bëri këtë?" Morën këtë përgjigje: "Sansoni, dhëndri i burrit të Timnahut, sepse ky mori gruan dhe ja dha si bashkëshortë të shokut të tij." Kështu filistejt u ngritën dhe i vënë flakën asaj dhe atit të saj. Sansoni u tha atyre: "Me qenë se keni bërë këtë gjë, unë do ta hakmerrem sigurisht kundër jush dhe pasaj do të rri." Kështu i goditi në mënyrë të pamëshirshme, duke bërë kërdi të madhe. Pasaj zbriti dhe qëndroi në shtëpinë e shkëmbit të Etamit. Atëherë filistejt dolën, ngritën kampin e tyre në Juda dhe ushtrin deri në Lehi. Njerëzit e Judës u than atyre: "Pse dolët kundër nesh?" Ata ju përgjigjen: "Dolën për të kapur Sansonin dhe për t'i bërë atij atë që ai na ka bërë neve." Atëherë 3000 burra të Judës zbritën në shpellën e shkëmbit të Etamit dhe i than Sansonit: "Nuk e di çe filistejt na sundojnë, çfarë na bëre kështu?" Ai u përgjigj kështu: "Atë që më bën mua, unë ua bëra atyre." Ata i than: "Ne kemi zbritur që të kapin dhe të dorëzojnë në duart e filistejve." Sansoni u përgjigj: "Betohuni që ju nuk do të më vrisni." Atëherë ata i folën duke thënë: "Jo, vetëm do të të lidhim dhe do të të dorëzojmë në duart e tyre. Por me siguri nuk do të të vrasim." Kështu e lidhën me dy lojtarë të rinj dhe nxorën nga shpella. Kur arritin në Lehi, filistejti dolën përpara me klif magazini. Por fryma e Zotit erdhi fuqishëm mbi të dhe lojtarët që kishte në krah u bën si fije liri që digjen. Dhe lidhjet i ran nga duart. Gjeti pasaj një nofu gomari akoma të freskët, shtriu dorën dhe e kapi. Me të vrau 1000 njerëz. Atëherë Sansoni tha: "Me një nofu gomari, pirgje mbi pirgje. Me një nofu gomari vrava 1000 njerëz." Kur mbaroi së foluri, hodhi nofullun dhe i quajti atë vend Ramath Lehi. Pastaj pati një hetje të madhe dhe kërkon ndihmën e Zotit, duke thënë: "Ti lejove këtë çlirim të madh në dorën e shërbëtorit tënd, por a duhet të vdesun tani nga hetja dhe të bie në duart e atyre që nuk janë rreth prerë?" Atëherë Perëndia çau shkëmbin e lugut që ndodhet në Lehi dhe doli ujë prej tij. Ai pi ujë, fryma i tij u gjallërua dhe ai mori jetë. Prandaj e quajti këtë burim En Hakore. Ajo ekziston në Lehi edhe sot. Sansoni që gjyqtar i Izraelit për 20 vjet në kohën e filistejve. Gjyqtarët, kapitulli 16. Pastaj Sansoni shkoi në Gaza dhe aty pa një prostitut dhe hyri tek ajo. Kur u than atyre të Gazës, Sansoni erdhi këtu, ata rrethuan vendin dhe qëndruan në pritë tërnatën pranë portës së qytetit, duke mbajtur heshtje të plot dhe than: "Në të gdhirë do ta vrasin." Sansoni ndenjë shtirë deri në mesnatë. Pastaj në mesnatë u ngrit, kapi kanatet e portës së qytetit dhe dy shtalkat e saj i shkuli nga vendi bashkë me shufrat prej ekuri, i ngarkojnë mbi kurriz dhe i çojnë në majtë të malit që ndodhet përballë Hebronit. Mbas kësaj ra në dashuri me një grua nga lugina e Sorekut, që quhej Delila. Atëherë princat e filistejve shkuan tek ajo dhe i than:
bëje për vete dhe zbulo ku qëndron tërë ajo forcë madhe e ti, në mënyrë që ta mposhtin për ta lidhur dhe për ta nënshtruar. Pastaj do të të japim secili 1100 sikla argjenti. Kështu Delilah i tha Sansonit: "Më thuaj të lutem, ku qëndron forca jote e madhe dhe në çfarë mënyre mund të të lidhin që të të nënshtrojnë?" Sansoni u përgjigj: "Në rast se më lidhin me 7 tela të freskëta, jo akoma të thara, të harkut, unë do të bëhem i dobët dhe do të jem si gjithë burrat e tjerë." Atëherë princat e Filisteve i sollën 7 tela të freskët të harku, jo akoma të thata, dhe ajo e lidhi me këto tela. Mirë po kishte njerëz që rrinin në prit pranë saj, në një dhomë të brendshme. Ajo i tha: "Sanson, Filistet i ken mbi kokë, por ai i këputi litarët, ashtu si këputet një fije shtupe kur ndjen zjarri." Kështu e fsheta e forcës së tij mbeti e panjohur. Pastaj Delilah i tha Sansonit: "Ja, jetallu me mua dhe më ke treguar gënjeshtra. Por tani, të lutem, më thuaj se në çfarë gjëje mund të lidhesh." Ai u përgjigj: "Në qoftë se më lidhin me litar të rinj që nuk kanë qenë përdorur kurrë, unë do të bëhem i dobët dhe do të jem si çdo burr tjetër." Prandaj Delilah mori litar të rinj, e lidhi dhe i tha: "Sanson, Filisteti ken mbi kokë." Dhe kishte njerëz në prit në dhomën e brendshme. Ai këputi litarët që kishin në krah, si të ishin penj. Atëherë Delilah i tha Sansonit: "Deri tani je tallur me mua dhe më ke thënë gënjeshtra. Trego me se mund të lidhesh." Dhe ai u përgjigj: "Mjafton të thurësh 7 gëshetat e kokosime me majën e të zjahut." Ajo i thuri dhe i lidhi në shulin e të zjahut, pastaj i tha: "Sanson, Filisteti ken mbi kokë." Por ai u zgjua nga gjumi dhe shkuli shulin nga të zjahu dhe nga maja. Atëherë ajo i tha: "Si mund të më thuash të dua, kur zemra jote nuk është me mua? Triherë me radhje tallur me mua dhe nuk më ke treguar ku qëndron forca jote e madhe." Tani, meqense ajo e bezdiste çdo ditë me fjalët e saj dhe nxiste me ngul, ajo u zemërua për vdekje. Dhe aqelia saj tërë zemrën, duke i thënë: "Kur nuk ka kaluar brisku mbi kokën time, sepse jam një nazireo i Perëndis, që është në barkun e nënësime. Po të ruhesha, forca ime do të ikte. Do të bëhesha i dobët dhe njësoj si gjithë burrat e tjerë." Kur Delilah u bind që ajo kishte çelur plotësisht zemrën, dërgoj të thërrasin princat e Filisteve dhe u dërgoj këto fjalë: "E janë i larë këtë radhë se a i ma hapi tërë zemrën e ti." Atëherë princat e Filisteve u ngjitën tek ajo dhe morën me vete parat. Pastaj ajo e vuri në gjumë mbi gjunjën të saj, thirrri një njerëz që i rroi të 7 gëshetat e kokës së Sansonit. Pastaj filloi ta trajtoi keq, dhe fuqia e jela. Atëherë ajo i tha: "Sanson, Filisteti ke mbi kokë." Ai u zgjua nga gjumi dhe tha: "Unë do t'ja dal si erët e tjera, do të shpengohen." Por nuk e dinte që Zoti e kishte braktisur. Dhe Filistejt e zundi i nxorën syt, e zbitën në gaza dhe e lidhën me zinxhir prej bronzi, dhe e vënë të rrotullojnë mokrën në burg. Ndërkaq flokët e kokës, pasi u rruan, filluan përsëri të rriten. Princat e Filistejve u mblodhën për t'i paraqitur një flijim të madh Dagonit, perëndisë së tyre, dhe për të gëzuar. Ata thoshin: "Perëndia ynë na ka dhënë në dorë Sansonin, armikun ton." Kur populli e pa, filloi të lavdëroi perëndinë e vet dhe të thotë: "Perëndia ynë na dha në dorë armikun ton, atë që shkatërronte vendin ton dhe që ka vrarë aq shumë njerëz nga ne." Kështu në gëzimin e zemrës së tyre, ata thanë: "Silleni Sansonin që të dëfrejemi me të." E nxorën Sansonin nga burgu dhe ai bëri karagjozllëqe para tyre. Pastaj e vun midis shtyllave. Atëherë Sansoni tha fëmijës që mbante prej dore: "Lërm të prek shtyllat mbi të cilat qëndron shtëpia, që të mund të mbështetem në to." Shtëpia ishte plot me burra dhe gra. Aty ndodheshin tër princat e Filisteve dhe mbi çati 3000 veta, burra e gra, që shikonin Sansonin ndërsa ky bënte palaçon. Atëherë Sansoni kërkoi ndihmën e Zotit dhe tha: "O Zot, o Zot, të lutem mos më harro. Më jep forcën e nevojshme për këtë herë vetëm, o Perëndi që ta akmerre me Filistejt me jo goditje të vetme, për shkak të humbjes së dy syve të mi." Pastaj Sansoni kapi dy shtylla qendrore që mbanin tempullin dhe u mbështet tek ato, tek njëra me dorën e djathtë dhe tek tjetra me dorën e majtë. Pastaj Sansoni tha: "Le të vdes bashkë me Filistejt." U përkul pastaj me të gjithë forcën e tij dhe shtëpia u shemb mbi princat dhe mbi gjithë popullin që ndodhej brenda. Dhe qenë më shumë ata që ai vrau duke vdekur, sa ata që kishte vrarë kur që gjallë. Pastaj vëllezërit e tij dhe të shtëpia e atit të tij zbritën dhe e morën. Dhe çuan ta varrosin midis Coraut dhe Eshtaolit, në varrin e Manohaut, atit të tij. Ai që gjyqtar i Izraelit 20 vjet me radhë. Gjyqtarët, kapitulli 17. Në krainën malore të Efraimit ishte një njeri që quhej Mika. Ai tha nënës së tij: "1100 siklat për argjendi që të kanë marrë dhe për të cilat ke thënë një mallkim, që dëgjova me veshët e mi, ja, i kam unë." Ato para i kisha marrun. Nëna e tij tha: "I mbir qoftë i bekuar nga Zoti." Kështu ai ja ktheu nënës së tij të 1100 siklat për argjendi dhe ma tha: "Unë ja shëndëroj plotësisht nga dora ime këtë argjend Zotit për birin tim, për ta bërë një shëmbëlltyr të gdhendur dhe një figurë me derdhje, prandaj po ta kthej tani." Pas kthimit të argjendit nënës së tij,
edhe ma mori 200 sikla argjendi dhe ja dha shkrirësit, i cili bërë një shëmbëlltyr të gdhendur dhe një figur me derdhje mentali. Dhe këto vendosën në shtëpinë e Mikahut. Kështu ky njeri, Mikahu, pati një shtëpi perëndish, bërë një efod dhe një shtëpi idhujsh dhe shëntëroj një nga bitë e ti që i shërbente si prift. Në ato kohë nuk ishte mbret në Izrael, se cili bënte atë që i duke e drejt në sytë ti. Ishte një njeri nga Betlehemi i Judës, nga familja i Judës, i cili ishte levit dhe banonte në atë vend si i huaj. Ky njeri u nis nga qyteti i Betlehemit të Judës për të vendosur aty ku mund të gjente një vend. Duke ecur arriti në krainën malore të Efraimit, në shtëpinë e Mikahut. Mikahu e pyeti: "Nga po vjen?" Ai u përgjigj: "Jam një levit nga Betlehemi i Judës dhe jam duke kërkuar një vend ku të mund të vendosem." Mikahu i tha: "Rri me mua dhe bëhu ati dhe prifti im. Do të të jap 10 sikla argjendi çdo vit, rroba dhe ushqim." Atëherë leviti hyri. Kështu leviti pranoi të rrinte me atë njeri, që e trajtoi të riu sikur të ishte një nga bitë e tij. Mikahu e shëntëroi levitin. I riu i shërbeu si prift dhe u vendos në shtëpinë e Mikahut. Pastaj Mikahu i tha: "Tani e di që Zoti do të më bëjë të mira, sepse kam një levit që më shërben si prift." Gjyqtarët, kapitulli 18. Në atë kohë nuk ishte mbret në Izrael. Po në këtë kohë, fisi Danitëve kërkonte për vete një territor për të vendosur, sepse deri në ato ditë nuk ishte caktuar asnjë trashëgimi midis fisëve të Izraelit. Bitë Dani dërguan, pra, te Corau dhe te Eshtauli, 5 burra trima që përfaqësonin tër fisin e tyre për të vëzhguar dhe për të kontrolluar vendin. Dhe u than atyre: "Shkoni të vëzhgoni vendin." Kështu ata arritën në krainën malore të Efraimit, në shtëpinë e Mikahut, dhe e kaluan natën aty. Ndërsa ishin pranë shtëpisë së Mikahut, njohën zërin e të riut levit. Atëherë ata hynë në shtëpi dhe pyetën: "Kush të solli këtu? Çfarë bën në këtë vend? Çfarë ke ti këtu?" Ai u përgjigj: "Mikahu më ka bërë këtë dhe atë. Më mori në shërbim të tij dhe un jam prifti i tij." Atëherë ata i thanë: "Pyet pra, Perëndin që të dim nëse rruga që kemi nisur do të jetë mbar." Prifti u përgjigj: "Shkoni në paqe. Rruga që bëni kryhet në shikimin e Zotit." Kështu të 5 burrat u nisën dhe arritën në Laish, pan që populli që banonte aty bënte një jetë të sigurt, sipas zakoneve të atyre të Sidonit, një jetë të qetë dhe të sigurt, sepse nuk ishte njerëj në vend që të vinte ndonjë kufizim dhe t'i qortonte. Ata ishin larg nga ata të Sidonit dhe nuk mbanin marrëdhënie me askënd. Pastaj u kthyen te vëllezrit e tyre në Corau dhe në Eshtaol. Dhe vëllezrit i pyetën ata: "Çfarë thoni?" Ata u përgjigjën: "Le të ngrihemi dhe të sulemi kundër atyre njerëzve, sepse kemi parë vendin dhe është me të vërtetë mrekullueshëm. Pse mbani një qendrim jo aktiv? Mos nguroni të lëvizni për ta pushtuar vendin. Kur ta arrini, keni për të gjetur një popull të sigurt dhe një vend të gjerë, sepse Perëndia e ka dhënë në duart tuaja. Është një vend ku nuk mungon asgjë nga ajo që është mbi tokë." Atëherë 600 burra të familjes së Danitëve u nisën nga Corau dhe nga Eshtauli, të armatosur mirë për luftë. Ata u ngjitën dhe ngritën kampin e tyre në Kiriath Jearim, në Jude. Prandaj ky vend, që ndodhet prapa Kiriath Jearimit, quhet edhe sot të kësaj dite kampi i Danit. Që këtë i kaluan në krainën malore të Efraimit dhe arritën në shtëpinë e Mikahut. Atëherë të 5 burrat, që kishin shkuar të vëzhgonin vendin e Laishit, filluan t'u thonë vëllezërve të tyre: "A e dini ju që në këtë shtëpi ka një efod, një shtëpi idhujsh, një shëmbëlltyr të gdhendur dhe një figurë prej metali të shkrirë? Prandaj tani keni parasysh atë që duhet të bëni." Kështu ata u drejtuan nga kjo anë, arritën në shtëpinë e levitit të ri, në banesën e Mikahut dhe e përshëndetën. Ndërsa të 600 burrat e bijve të Danit, të armatosur mirë për luftë, rrinin para portës, 5 burrat që kishin vajtur të vëzhgonin vendin, u ngjitën lart, hynë në shtëpi, morën shëmbëlltyrën e gdhendur, efodin, shtëpinë e idhujve dhe figurën prej metali të shkrirë. Prifti rrinte para portës bashkë me 600 njerëz të armatosur mirë për luftë. Kur këta hynë në shtëpinë e Mikahut dhe morën shëmbëlltyrën e gdhendur, efodin, shtëpinë e idhujve dhe figurën prej metali të shkrirë, prifti u tha atyre: "Ç'po bëni kështu?" Ata ju përgjigjen: "Hesht, vëre dorën mbi gojë, eja me ne dhe do të jesh për ne një atë dhe një prift. Ç'është më mirë për ty, të jesh prifti shtëpisë një njeriu të vetëm apo të jesh prifti një fisi ose një familjeje në Izrael?" Kështu prifti ndjeu një gëzim në zemrën e tij. Mori efodin, shtëpinë e idhujve dhe shëmbëlltyrën e gdhendur dhe u bashkua me ata njerëz. Atëherë i filluan marshimin, duke dhënë para fëmijët, bagëtin dhe orën ditë. Kur ishin larguar nga shtëpia e Mikahut, burrat që banonin në shtëpinë afër saj të Mikahut u mblodhën dhe ndoqën mbi të Danit. U bërtitën pastaj bijve të Danit. Ata u kthyen dhe i thanë Mikahut: "Çfarë ke që ke mbledhur këta njerëz?" Ai u përgjigj: "Morët me vete Perëndin që kisha bërë unë dhe priftin, dhe ikët. Tani ç'më mbetet? Si mund të më thoni çfarë ke?" Bijtë e Danit i thanë: "Bëj që zëri yt të mos dëgjohet më prapa nesh, sepse njerëz të zemëruar mund të hidhen mbi ju, dhe ti do të humbje jetën tënde dhe atë të familjes sate." Bijtë e Danit e vazhduan rrugën e tyre. Dhe Mikahu, kur pas ata ishin më të fortë se ai,
u kthye dhe shkoi në shtëpinë e tij. Kështu ata, pasi morën gjërat që kishte bërë Mikau dhe pritin që kishte në shërbim të tij, arritën në Laish, ku jetonte një popull që rinte i qetë dhe i sigurt. E vranë me shpatë dhe i vënë flakën qytetit. Nuk pati asnjë që ta çlironte, sepse ndodhi larg Sidonit dhe banorët e tij nuk mbanin marrëdhënie me njerëz të tjerë. Ai ndodhi në luginën që zjatej në drejtim të Beth Rehobit. Pastaj danitët e rindërtuan qytetin dhe banuan në të. E quajtën Dan nga emri i Danit, ati i tyre, që ishte biri i Izraelit. Por më parë qyteti quhej Laish. Pastaj bitë Danit ngritën për vetësh mbëlltyrën e gdhendur. Dhe Jonathani, biri i Gershomit, biri i Manasit, dhe bitë e tij u bën priftërinë të fisëve të danitëve deri në ditën e robërimit të banorëve të vendit. Kështu ngritën për vetësh mbëlltyrën e gdhendur nga Mikau, gjatë gjithkohës që shtëpia e Perëndis mbeti në Shilo. Gjyqtarët, kapitulli 19. Në ato kohë, kur nuk ishte mbret në Izrael, një levit, që banonte në pjesën më të lartë të krainës malore të Efraimit, mori si konkubin një grua nga Betlehemi i Judës. Kjo konkubin kreu një shkelje të kurorës kundër tij dhe e la për të kthyer në shtëpinë e atit të saj në Betlehem të Judës, ku qëndroi 4 muaj. Burri i saj u ngri dhe shkoi te ajo për t'i folur zemrës së saj dhe për ta kthyer në shtëpi. Ai kishte marrë me vete shëbëtorin e tij dhe dy gomar. Kështu ajo çoi në shtëpinë e atit të saj. Sa e pa, jati së res e priti tërgëzim. Vjerri i tij, jati së res, e mbajti edhe ai qëndroi 3 ditë me të. Kështu hëngrën e pinë dhe e kaluan natën aty. Ditën e katërt u ngritën erë në mëngjes dhe leviti po bëj gati të nisej, por jati i vajzës së re i tha dhëndrit të tij: "Ha diçka që të mbahesh, pastaj shkoni." Kështu ulën bashkë, hëngrën dhe pinë njëri afër tjetrit. Pastaj jati së res i tha burrit të saj: "Të lutem, prano ta kalosh natën këtu, dhe zemra jote të gëzohet." Ai u ngrit për të ikur, por i vjerri nguli këmbë ai shumë, saqë ai vendosi ta kalojë natën aty. Ditën e pestë u ngrit erë në mëngjes që të ikte. Dhe jati së res i tha: "Të lutem, ngrohe zemrën." Kështu u ndalën deri në pasdite dhe që të dy hëngër. Kur ai njeri u ngrit për të ikur bashkë me konkubinën e tij dhe shëbëtorin e tij, i vjerri, jati së res, i tha: "Ja, ka filluar të erret. Të lutem kaloje natën këtu. Shiko, dita është duke mbaruar. Kaloje këtu natën dhe zemra jote të gëzohet. Nesër do të niseni herët dhe do të arrini në shtëpi." Por ai njeri nuk deshi ta kalojë natën aty. Kështu u ngrit, u nis dhe arriti përballë Jebusit, që është Jeruzalemi, me dy gomarët e tij të shaluar dhe me konkubinën e tij. Kur arritën pranë Jebusit, dita kishte kaluar tërësisht. Shëbëtori tha Zotit të tij: "Eja, të lutem, të hyjmë në këtë qytet të Jebusejve dhe ta kalojmë natën aty." I Zoti u përgjigj: "Jo, nuk do të hyjmë në një qytet të huajsh që nuk janë bijtë e Izraelit, por do të shkojmë deri në Gibea." Pastaj tha shëbëtorit të tij: "Eja, të arrim në një nga këto vende dhe ta kalojmë natën në Gibea ose në Rama." Kështu shkuan tutje dhe e vazhduan udhëtimin. Dhe dielli perëndoi mbi ta pranë Gibeahut, që është pronë e Benjaminit. Aty u kthyen për të hyrë dhe për të kaluar natën në Gibea. Kështu leviti hyri dhe u ndan në sheshin e qytetit. Por askush nuk i priti për të kaluar natën në shtëpinë e tij. Pikërisht në ato kohë, një plak po kthehej në mbrëmje nga puna e tij në Ara. Ai ishte nga krajina malore e Efraimit dhe banonte si huaj në Gibea, por njerëzit e vendit ishin Benjaminit. Me të ngritur syt, pa kalimtaj në sheshin e qytetit. Plaku i tha: "Ku po shkon dhe nga po vjen?" Leviti u përgjigj: "Po shkojmë nga Betlehemi i Judës në drejtim të pjesës më të largët të krainës malore të Efraimit. Unë jam që andej dhe kisha vajtur në Betlehem të Judës. Tani po shkojmë në shtëpinë e Zotit, por nuk ka njerëz që të më presë në shtëpinë e tij. Megjithatë, ne kemi kash dhe bar për gomarët tanë dhe bukë verë për mua, për shëbëtorën tënde dhe për djalin që është bashkë me shëbëtorin tënd. Nuk na mungon asgjë." Plaku i tha: "Paqja qoftë me ty. Megjithatë, më lejo të kujdesem për çdo nevojë që ke. Por ti nuk duhet ta kalosh natën në shesh." Kështu e çojnë në shtëpinë e tij dhe u dha ushqim gomarëve. Udhëtarët lanë këmbët, pasaj hëngrën dhe pinë. Ndërsa po kënaqeshin, disa njerëz të qytetit, njerëz të veqij rrethuan shtëpinë, i ran portës dhe i than të Zotit plak të shtëpisë: "Nxirre jashtë atë njerëz që ka hyrë në shtëpinë tënde, sepse duam ta njohim." Por i Zoti i shtëpisë me të dal jashtë, u tha atyre: "Jo, vëllezërit e mi, mos u sillni në mënyrë kaq të keqe. Ky njerëz erdhi në shtëpinë time, prandaj mos kryeni një poshtërsi të tillë. Ja ku janë këtu vajza ime e virgjër dhe konkubina e këtij njeriu. Unë do t'i nxjerr jashtë, por shtërojini dhe bëni atë që mendoni. Por mos kryeni kundër këtij njeriu një turp të tillë." Por ata njerëz nuk e dëgjuan. Atëherë ai burr mori konkubinën e tij dhe u anzori atyre. Ata e njohën dhe e përdorën tërë natën deri në mëngjes. E lanë të ikë vetëm ku filloi të zbardhë dita. Ndaj të gdhirë, kjo grua erdhi e urrëzua para portës së shtëpisë së njeriut, pranë të cilit rrinte burri i saj dhe mbeti aty derisa u bë ditë. Në mëngjes burri i saj u ngrit, hapi portën e shtëpisë dhe doli për të vazhduar udhëtimin e tij. Dhe ja, konkubina e tij rrinte shtrirë te porta e shtëpisë me duart në pragun e saj. Ai i tha: "Çau, veja të shkojmë." Por nuk mori asnjë përgjigje.
Atëherë burri e ngarkoi mbi gomarin dhe u nisën për të kthyer në shtëpinë e vet. E të arritur në shtëpi, kapi një thik, mori konkubinën e tij dhe e preu, gjymtyr për gjymtyr, në 12 copa që shpërndau në gjithë territorin e Izraelit. Kushdo që e pa këtë tha, nuk ka ndodhur kurr dhe nuk është parë asnjëherë një gjë e tillë, qysh prej kohës që bitë e Izraelit dolën nga vendi i Egjiptit e deri sot. Mbajni parasysh këtë gjë. Këshillohuni dhe flisni. Gjyqtarët, kapitulli 20. Atëherë tërbitë e Izraelit lëvizën, nga Dani deri në Beersheba dhe në vendin e Galadit, dhe asambleja u mblodh si një njeri vetëm përpara Zotit në Mitzpa. Krerët e tër popullit e gjithë fiseve të Izraelit u paraqitën përpara asamblesë së popullit të Perëndis. Ishin 400,000 këmbësor, të aftë të përdornin shpatën. Dhe bitë e Benjaminit dëgjuan që bitë e Izraelit ishin ngjitur në Mitzpa. Atëherë bitë e Izraelit thanë: "Na tregoni, si u kryej ky krim?" Atëherë Leviti, burri i gruas që ishte vrarë, u përgjigj: "Unë kisha hyrë bashkë me konkubinën time në Gibea të Benjaminit për të kaluar natën." Por banorët e Gibeaut u ngritën kundër meje dhe rrethuan natën shtëpinë të cilën ndodhesha, dhe kjo për të më vrarë. Por ata dhunuan, përkundrazi, konkubinën time dhe ajo vdiq. Kështu unë mora konkubinën time, e preva cop-cop dhe e dërgova në përgjithë territorin e trashëgimisë së Izraelit, sepse këta kryen një krim dhe një poshtërsi në Izrael. Dhe ja, tani tër ju, o bitë të Izraelit, jepni mendimin dhe këshillën tuaj. Atëherë tër populli u ngrit si një njeri vetëm, duke thënë: "Asnjë prej nesh nuk do të kthehet në çadrin e tij. Asnjë prej nesh nuk do të kthehet në shtëpinë e tij. Dhe tani, ja se ç'do t'i bëjmë Gibeaut. Do të shkojmë kundër tij, duke hedhur me short, dhe do të marrim nga të gjitha fiset e Izraelit 10 njerëz mbi 100, 100 mbi 1000 dhe 1000 mbi 10000, cilët do të shkojnë të kërkojnë ushqime për popullin, me qëllim që duke shkuar kundër Gibeaut të Benjaminit, të mund t'ia lajmë të gjitha poshtërsitë që ka kryer në Izrael." Kështu tër burrat e Izraelit u mblodhën kundër atij qyteti, të bashkuar si një njeri i vetëm. Fiset e Izraelit dërguan pasaj njerëz në gjithë fisin e Benjaminit për t'i thënë: "Ç'është ky krim që është kryer ndër ju? Prandaj na dorëzoni ata njerëz, ata kriminal që janë në Gibea, që t'i vrasim dhe të heqim të keqen nga Izraeli." Por bitë e Benjaminit nuk pranuan të dëgjojnë zërin e vëllezërve të tyre, të bive të Izraelit. Bitë e Benjaminit madje u mblodhën nga qytetet e tyre në Gibea për të luftuar kundër bive të Izraelit. Atë ditë bitë e Benjaminit, të thirrur nga qytetet e tyre për t'u mbledhur, ishin 26,000 burra të aftë për të përdorur shpatën, përveç banorëve të Gibeaut, që arrinin në 700 burra të zgjedhur. Midis tër këtyre njerëzve, kishte 700 burra të zgjedhur që ishin më ngjarash. Të tër këta ishin të aftë të hidhin një gur me hoben kundër një fije floku, pa gabuar goditjen. Njerëzit e Izraelit, të thirrur për të mbledhur, pa përfshi ata të Benjaminit, ishin 400,000 burra të aftë për të përdorur shpatën, të gjithë luftëtar. Kështu bitë e Izraelit lëvizën, u ngjitën në Bethel dhe konsultuan Perëndin, duke thënë: "Kush prej nesh do të nisi pari luftën kundër bijve të Benjaminit?" Zoti u përgjigj: "Juda do të fillojë pari." Të nesër në mëngjes, bitë e Izraelit u nisën dhe ngritën kampin e tyre kundër Gibeaut. Njerëzit e Izraelit dolën kështu për të luftuar kundër Benjaminit dhe u rreshtuan për betejë kundër luftëtarëve të tij pranë Gibeaut. Atëherë bitë e Benjaminit dolën nga Gibeau dhe pa atë ditë shtrinë të vdekur për tokë 22,000 burrat e Izraelit. Por populli, burrat e Izraelit, morën zemër përsëri dhe u rreshtuan përsëri për betejë në pa të vend ku ishin rreshtuar ditën e parë. Atëherë bitë e Izraelit shkuan veçan përpara Zotit deri në mbrëmje dhe u konsultuan me Zotin, duke thënë: "A duhet ta vazhdoj luftën kundër bijve të Benjaminit, vëllait tim?" Zoti u përgjigj: "Suluni kundër tyre." Bitë e Izraelit u ndeshën për herë të dytë me bitë e Benjaminit. Benjaminitë dolën për herë të dytë nga Gibeau kundër tyre dhe shtrin për tokë 18,000 burra të tjerë nga bitë e Izraelit, të gjithë të aftë të përdornin shpatën. Atëherë tër bitë e Izraelit, do me thënë tër populli, u ngjitën në Bethel dhe qanë. Mbetën aty përpara Zotit dhe agjëruan atë ditë deri në mbrëmje dhe ofruan holokauste dhe flime falënderimi përpara Zotit. Pasaj bitë e Izraelit u konsultuan me Zotin. Arka e beselidhjes së Perëndis ndodhej aty në atë kohë, dhe Finehasi, biri i Eleazarit, biri i Aronit, shërbente në atë kohë para saj dhe thanë: "A duhet të vazhdojë ende të dalë për të luftuar kundër bijve të Benjaminit, vëllait tim, apo duhet të heqë dorë nga një gjë e tillë?" Zoti u përgjigj: "Suluni, sepse nesër do t'jam në duart tuaja." Kështu Izraeli zuri një prit rreth e rrotull Gibeaut. Bitë e Izraelit u vërsulën për të tretën herë kundër bijve të Benjaminit dhe u rreshtuan për betejë në afërsitë të Gibeaut si herët e tjera. Bitë e Benjaminit dolën kundër popullit dhe armiqtë e tyre i tërhoqën larg qytetit dhe filluan të godasin dhe të vrasin si herët e tjera, disa nga populli i Izraelit nëpër rrugët, nga të cilat njëra shkon në Bethel dhe tjetra në Gibea dhe në fshatrat. Ata vran rreth 30 veta. Kështu bitë e Benjaminit than: "Ja ku janë?
të mundur para syve tan si herën e parë. Por bitë e Izraelit tan, të ikim dhe të tërheqim larg qytetit, mbi rrugët kryesore. Atëherë tërë njerëzit e Izraelit lëvizën nga pozicionet e tyre dhe u rreshtuan për betejë në Baal Thamar. Ndërkaq njerëzit e Izraelit që ishin në prit, dolën nga vendet e tyre të fsheta në fushën e Gibehaut. 10,000 burra të zgjedhur në të gjithë Izraelin u vërsulën kundër Gibehaut. Betejë që e ashpër, por Benjaminitët nuk e shihnin katastrofën që po u afrohej. Kështu Zoti mundi Benjaminin para Izraelit. Dhe bitë e Izraelit vran atë ditë 25,100 burra të Benjaminit, të gjithë të Zotë të përdornin shpatën. Kështu bitë e Benjaminit e kuptuan se ishin mundur. Izraelitët i kishin lëshuar terren Benjaminit, sepse kishin besim të njerëzit që kishin zënë prit në afërsitë të Gibehaut. Njerëzit e pritës u hodhën me njëherë mbi Gibehaun. Ata ecën përpara dhe vran me shpatë gjithë banorët e qytetit. Midis njerëzve të Izraelit dhe atyre që kishin ngritur pritën, ishte caktuar një sinjal. Këta të fundit duhet të bënin që të ngrihej një re e madhe tymi nga qyteti. Njerëzit e Izraelit, pra, kishin kthyer krahët gjatë luftimit. Dhe ata të Benjaminit kishin filluar të godisin dhe të vrisin rreth 30 njerëz të Izraelit. Në fakt ata thoshin, me siguri ata janë plotësisht të mundur para nesër në betejën e parë. Por kur sinjali i kolonës së tymit filloi të ngrihej nga qyteti, ata të Benjaminit u kthyen prapa dhe ja, tërë qyteti ishte pushtuar nga flaga që po ngrihej në qiell. Atë njerëzit e Izraelit u kthyen dhe njerëzit e Benjaminit i zuri një frikë e madhe, duke parë gjëmën e madhe që u kishte rënë. Prandaj filluan të ikin përpara njerëzve të Izraelit në drejtinë të shtetit të Tirës, por pa arritur të shmangin betejës. Dhe ata që dinin nga qyteti u vërsulën në mes tyre dhe i masakruan. I rrethuan Benjaminitët, i ndoqën pa pushim dhe i luftuan deri përballë Gibehaut nga ana lindore. Benjaminitët humbën 18,000 njerëz, të gjithë burra trima. Ata që mbetën gjallë, kthyen kurrizin dhe u ambathën në drejtinë të shtetit të Tirës, të shkëmbit të Rimonit. Dhe ata zun rrugës 5,000 prej tyre, i ndoqën deri në Gidon dhe vran 2,000 të tjerë. Kështu numri i përgjithshëm i Benjaminitëve që u vranë atë ditë ishte 25,000 veta, të gjithë të Zotë të përdonin shpatën, të tërë njerëz trima. 600 burra që kishin kthyer kurrizin dhe kishin ikur në shtetin në drejtim të shkëmbit të Rimonit, mbetën aty 4 muaj. Pastaj Izraelitët u kthyen kundër bijve të Benjaminit dhe vranë me shpatë tërë banorët e qytetit, duke përfshirë edhe bagëtinë dhe gjithçka gjenin. U vun flakën edhe të qyteteve që u dilin përpara. Gjyqtarët, kapitulli 21. Por njerëzit e Izraelit ishin betuar në Mitzpa, duke thënë: "Asnjë nga ne nuk do t'ia jap bijën e tij për grua një Benjaminiti." Pastaj populli erdhi në Bethel, ku qëndroi deri në mbrëmje përpara Perëndis, dhe ngriti zërin dhe qaume të madhe, duke thënë: "O Zot, Perëndi i Izraelit, pse ndodhi kjo në Izrael, që sot të mungojë një fis në Izrael?" Të nesër me populli u ngrit herë në mëngjes, ndërtoi në atë vend një altar dhe ofroi holokauste dhe flijime falënderimi. Pastaj bitë e Izraelit thanë: "Cili nga fiset e Izraelit nuk ka dalë në asamble para Zotit?" Sepse kishin bërë një betim solemn kundër kujdo që nuk kishte dalë përpara Zotit në Mitzpa, duke thënë: "Ai njeri do të vritet." Bitë e Izraelit ishin të hidhëruar për Benjaminin, vëllain e tyre, dhe thoshin: "Sot u zhduk një fis i Izraelit. Si do të bëjmë të gjejmë gra atyre që shpëtuam? Sepse jemi betuar në emër të Zotit, të mos u japim atyre për grua asnjë prej vajzave tona?" Pastaj thanë: "Cili është midis fiseve të Izraelit, ai që nuk ka dalë para Zotit në Mitzpa, dhe ja që asnjëri nga Jabesi i Galadit nuk ishte ardhur në kamp për asamblen?" Në fakt u kalua në revist populli, u vure që në gjirin e tij nuk ishte asnjë nga banorët e Jabesit të Galadit. Atëherë asambleja dërgoi atje 12,000 burra nga më trimat dhe u dha këto urdhër, duke thënë: "Shkoni dhe vrisni me shpatë banorët e Jabesit të Galadit, duke përfshirë gratë dhe fëmijët. Do të veproni kështu. Do të shfarosni çdo mashkull dhe çdo grua që ka pasur marrëdhënie seksuale me një burr." Ata gjetën midis banorëve të Jabesit të Galadit 400 vajza që nuk kishin pasur marrëdhënie seksuale me burra dhe i çuan në kamp, në Shilo, që ndodhet në vendin e Kananit. Atëherë tërë asambleja dërgoi lajmëtar për të folur me bitë Benjaminit, që ndodheshin në shkëmbin e Rimonit, dhe për të shpallur paqen. Kështu Benjaminitët u kthyen dhe morën ato gra që nuk kishin vrarë në Jabes të Galadit. Por nuk pati mjaft për të gjithë. Populli ishte i hidhëruar për ato që kishte bërë Benjaminit, sepse Zoti kishte hapur një të çar midis fiseve të Izraelit. Atëherë pleqtë asambles than: "Si do të bëjmë të gjejmë gratë atyre që kanë mbetur gjallë, pasi gratë Benjaminit janë vrarë?" Pastaj than: "Njerëzit e Benjaminit që kanë mbetur gjallë duhet të kenë një trashëgimi, me qëllim që të mos duket një fis në Izrael. Por ne nuk mund t'u japim atyre për bashkëshortë bijat tona, meqense bitë e Izraelit ishin mbetuar," duke thënë: "I mallkuar qoftë ai që do t'i jap një grua Benjaminit." Atëherë than: "Ja, çdo vit bëhet një festë për nder të Zotit në Shilo, që ndodhet në veri të Bethelit, në lindje të rrugës që ngjiten nga Betheli në Sikem dhe në jug të Lebonahut." Kështu u dhan këto urdhër bijve të Benjaminit, duke thënë:
Shkoni dhe fshiuni në vreshtat, dhe rini e shikoni. Kur vajzat të shilohut do të dalin për të hedhur vallin në kor, ju do të dilni nga vreshtat dhe secili do të rrëmbej gruan e timit midis vajzave të shilohut. Pastaj do të shkoni në vendin e Benjaminit. Kur etërit të vëllezrit e tyre do të vinte ne për të protestuar, ne do t'u themi: "Na jepni, ju lutem, sepse në këtë luftë nuk kemi zënë një grua për secilin prej tyre. Por në rast se nuk ua jepni atyre as në këtë rast, ju do të jeni fajtor." Bitë e Benjaminit vepruan ashtu. Morën gra sipas numrit të tyre midis valltareve. I rrëmbyen, pastaj u nisën dhe u kthyen në trashëgiminë e tyre. I rëndërtuan qytetet dhe banuan në to. Në të njëjtën kohë, bitë e Izraelit u nisën që andej, secili shkoi në fisin në familjen e tij, e që andej secili u kthye në trashëgiminë e tij. Në ato kohë nuk ishte asnjë mbret në Izrael, secili bënte atë që i duke e drejtë në sytë e tij.